Përshëndetje spektatorë të nderuar, jeni duke ndjekur edicionin informativ të lajmeve. Fillojmë me aktualitetet nga vendi jonë. Në kuvend dje filloi debati për rekonstruimin e qeverisë. Kryeministri Dimitar Kovaçevski, në fjalimin e tij para deputetëve, tha se vendimet e sotme për reformatimin qeveritar nuk janë të motivuara nga interesat të ngushta partijake. Për mua këto vendime nuk lidhen dhe nuk duhet të lidhen me dëshirat, motivet dhe kërkesat e asnjë udhëheqësie partijake. Dhe më një herë dua të saktësoj se sot ne marrim vendimin nëse dhe si do të mbetim në rrugën e vetme të vendit. Nëse do të mbetim në rrugën e progresit ose siç duan një pjesë e faktorëve të mbreshëm dhe të jashtëm, të shqyen vendin dhe një krize dhe jo stabiliteti të ri, ka deklaruar Kryeministri Dimitar Kovaçevski. Kryeministri në kuvend tha se politika nuk është matematik, por parime dhe përgjegjësi, duke drejtuar akuzën ndaj VMRO dopomunes dhe Levicës, si bllokues të rrugës evropiane të vendit. Kryeministri Kovaçevski, si që njëfton, ka falendëruar alternativën për bashkëpunimin e deritanishëm dhe shprehu keqardhje që kjo parti braktisi koalicionin qeverisës. Kryeministri gjatë fjalimit të tij paralajmëroi dhe veting për të gjithë funksionarët. Sot vazhdoi debati në kuvend për rekonstruimin e qeverisë. Me 61 vota për, Kuvendi i Maqedonisë së Veriut e miratoi ligjin për ratifikimin e marrëveshjes me Frontexin, të cilin Maqedonia e Veriut dhe Bashkimi Evropian e nënshkruan me 26 tetor të vitit të kaluar. Me ratifikimin e marrëveshjes me Frontexin, kjo marrëveshje bëhet pjesë e rendit juridik të shtetit. Tekstin e propozim ligjit, qeveria e miratoi me 20 dhjetor dhe e dërgojnë për miratim në kuvend. Sipas qarimit dhe materialet që qeveria i dërzojnë në shtëpinë legislative, thuhet se marrëveshja hap mundësinë për operacionet e përbashkëta të Agjencisë Evropiane për Kufi dhe Kujdesari në territorin e Maqedonisë së Veriut. Me hyrjen në fuqi të kësaj marrëveshje, mundësohet që me kërkesë të shtetit tonë të vendosen zyrtar policor të Frontexit në pikat kritike të Kufirit, bashkë me zyrtarët policor të Maqedonisë së Veriut. Kjo siç thuhet do të kontribuojë në rritjen e nivelit të bashkëpunimit, këmbim të përvojave dhe njohurive, por edhe do të mësohet shfrytëzimi i tërë pajisjes së Frontexit. Ministri për punë të brendshme Oliver Spasoski kritikoi VMRO dopomena, me që ajo nuk mori pjesë në votim. Me 62 vota për, asnjë kundër dhe të përmbajtur, Kuvendi i Maqedonisë së Veriut ka ratifikuar ligjet e Ballkanit të hapur. Me këtë hiqen lejet e punës dhe nis tregtia e lirë e punës për Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë dhe Serbinë. Ata që do të duan të punojnë në firma private në njërin nga këto vende, siç përcjell Klan M, do t'u jepen numra të posaçëm identifikimi. Këto numra qytetarët mund ta marrin përmes web portalit për shërbime elektronike dhe praktikisht nuk do të kenë nevojë të nxjerrin leje pune, për të cilën deri tani pritet shkonin deri në 3 muaj. Zëvendës kryeministri Maliqiq theksoi se kjo është një rritje e madhe. Kjo mas duhet të funksiononte qysh në vjeshtën e kaluar, por implementimi bllokuan në kuvend nga ana e opozitës. Pas thirrjes për sigurim të ndihmës në para për viktimat nga zonat e prekura nga tërmeti katastrofik në Turqi dhe Siri, që dërgoi kryetari i BNV-s, Orce Gjorgjevski, këto ditë tashmë u përgjigjen rreth gjysmë e komunave nga vendi jon. Shuma e parave që të njëjtët e siguruan për këtë dedikim për mbarë 14 milion denar. Ky donacion e para nuk është shuma përfundimtare që do të paguhet nga ana e njësive të veqeverisjes lokale në llogarinë e kryqit të Kuq. Edhe në komunat tjera tashmë janë ngritur procedurat lidhur me zbatimin e formës ligjore për përmirësimin e donacioneve të përcaktuara, që duhet t'i votojnë këshillat komunal. Për krahin që japin komunat paraqet një vërtetim të humanizmit dhe solidaritetit për viktimat nga kjo fatkeqësi natyrore. Ishin këto aktualitetet nga vendi jonë, vijojmë me lajmet nga rajoni jonë. Në seancën të jashtëzakonshme që mbajti sot Këshilli i Komunës Dibër, që ja kushtoi tragjedisë në Turqi dhe Siri, u ndanë mjete financiare në përkrahje të popujve të Turqisë dhe Sirisë. Në seancën e cila filloi me minutë heshtje për viktimat e tërmetit katastrofal, kryetari i Këshillit Fuad Spahiu tha se kjo seancë e jashtëzakonshme është thirrur vetëm me një pikë. Pastaj, kryetari i komunës Dibër, Hekuran Duka, informoi për lartësinë e ndamjes të mjeteve nga komuna Dibër dhe tha se lartësia e mjeteve është 300.000 denar. Sipas praktikës të cilët e kemi pasur fatkeqësi të tilla, komuna Dibër ka buxheti vetë në zonë ka ndarë rastet kur ishte kur dogjen ato autobuzet
që qikur ishin nga 5 euro, faktikisht edhe 300.000 dinar. Gjithashtu edhe në Republikën e Shqipërisë ku ndodhet Tërmeti, ishte ndihma prej 300.000 dinar. Kështu që mendojmë se ajo shumë është korrekte, megjithëse tash jemi në një krizë ekonomike, po ne do të bëjmë gjithçka që ato shumë të ndajmë, ne si komunë. Kjo është propozimi. Pastaj me propozim të këshilltarëve të komunës Tibur vendos që përveç ndihmës që jepet nga komuna, të jepet ndihmë edhe nga honorari këshilltarëve dhe ato një gjysëm e mjeteve që marrin si honorar gjatë një muaji. Ky vendim ishte unanim. Në debat u theksua se veçmas Republika e Turqisë ka përkrahur Dibrën me shumë projekte siç është ndërtesa e gjimnazit, por edhe projekte të tjera. Solidariteti i Dibraneve është i madh, se si pas mundësive theksoj kryetari komunës Hekuranduka dhe kryetari këshillit Puat Spahiu. Të dhënat thonë se në komunën e Dibrës vazhdon grumbullimi ndihmave si nga mëftinia e Dibrës ashtu edhe nga shoqatat humanitare. Në mëftinin në për gjamit bdese line mëftinis në Dibrë grumbullohen mjetet të cilët pastaj do të dërgohen në bashkësin islamet të Macedonisë së Veriut nga ku si pas rjasetit do të nisen edhe për Turqi dhe Sirin. Në shoqatën humanitare Drita në Dibër janë grumbulluar mbi 5.000 euro, thot udhëtësia e shoqatës dhe shton se grumbullimi vazhdon. Po ashtu ka informata se shoqata e diasporës dibrane në Shtetet të Bashkuara të Amerikës ka grumbulluar mjete për viktimat në Turqi dhe Sirin. Në Shtetet të Bashkuara të Amerikës, ku jeton një numër i madh i mbërgjimtarëve Dibran, veprojnë disa shoqata të cilët organizojnë jetën kulturore dhe tradicionale të Dibrës. Shoqata kryesore është në New York, ku së shpejti pritet të realizohen edhe zgjedhje për kryesinë e re. Nga Arizona informon kolegja jon Vjollca Sadiku. Ju përshëndes nga Shtetet të Bashkuara të Amerikës, pikërisht nga shteti i Arizonës. Në takime që pata me antarët të shoqatave dibrane që veprojnë në Amerikë, u informova se këtu aktive janë disa shoqata si në shtetin e New Yorkut, ashtu edhe në New Jersey, por edhe në Arizonë. Por, duke marë parasysh se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës jetojnë sipas të dhënave të shoqatës Dibran mbi 20.000 dibran, pritet që në vijim të formohen edhe shoqata të tjera mbar dibrane. Shoqatat janë ata që grumbullojnë dibranët dhe ka një domethënie të madhe për jetën e migrantëve Dibran në Amerikë. Shumë shpejt, të mbajnë edhe zgjedhje të reja në shoqatën ADD-tare Dibra në New York, kurse në shoqatat të tjera, tani për tani nuk priten zgjedhje. Kontributi diasporës Dibrane në Amerikë është shumë i madh për vendelingjen. Pa ndihmesën e tyre për të afërmit, por edhe për institucione në Dibër, do të ishte e rëndë. Në bisedë me disa biznesmen me priardhje Dibrane, u informova se këtë verë pritin investime të reja në vendlindjen e tyre. Nga Arizona për televizionin 3, Vjollca Sadiku. Dje në lokalitetin Hanet e Mavrovës u përkujtua 67 vjetori tragedisë kur nga orteqet e Borës jetën e humbën 52 persona. Organizatori këtij përkujtimi ishte hidrocentrali Mavrova. Përkujtimi filloi me një minutë heshtje për ata të cilët humbën jetën si punëtor gjatë ndërtimit të hidrocentralit Mavrova. Buqete me lule në lapidarin vendosën përfaqësues të Parkut Nacional Mavrova, hidrocentralit Mavrova, komunës Mavrovë-Rëstush, si dhe disa shoqata që veprojnë në këtë territor. Lapidari u ngrit në vitin 1970 dhe simbolizon heroizmin të punëtorëve gjatë ndërtimit të hidrocentralit Mavrova. Orteqet faktikisht vranë 52 punëtorë në afërsi të fshatrave Rimnicë dhe Strazimir. Klubi futbolistik Korabi i Dibrës, i cili merr pjesë në garat të ligës së tretë Jug Perëndim, filloi përgatitjet për sezonin pranveror. Përgatitjet tani zhvillohen në stadiumin e qytetit në Dibër, por sipas udhëtësisë të Korabit ata do të vazhdojnë edhe me disa ndeshje miqësore me klube nga Liga e Ditë dhe Liga e Tretë në vendin tonë. Udhëtësia e Korabit dhe lojtarët theksojnë se nga vjeshta do të kthehen në ligën e ditë, atje ku ishin edhe më parë. Aktualisht klubi Dibran është në vendin e parë të ligës së tretë. Tani për tani nuk ka informata a do të ketë përforcime në këtë klub. Do që të lajmet të televizionit 3. Mirupafshim.